Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes nga Politika Online drejt për drejt në Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web. Sot kam të ftuar këshilltarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Gazmend Bardhi. Zoti Bardhi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për ftesën. E nisim së pari me aksionin opozitar versus në fakt edhe aksionin apo kundër aksionin e majorancës me kallëzimet penale dhe të gjithë kërkesë padit për le të themi cënimin e imazhit të figurave të ndryshme të Partisë Socialiste. Si po shkojnë këto të dyja bashkë? Në fakt, nuk ka asnjë lidhje midis të dyjave. Aksioni opozitar është i përqendruar. Jo, lidhja gjykata me prokuroria. Po, por aksioni jonë opozitar është i bazuar në faktet e provat të qarta për opinionin publik mbi atë që ne e kemi konsideruar si një çështje madhore aktuale, që është kriminalizimi i qeverisjes së vendit. Dhe sigurisht që pala tjetër e kapur në flagrancë në bashkëpunim me krimin organizuar, ka ndjek një aksion dhe po ndjek një aksion ligjor, pasi ka shtënë në dorë. Zoti Bardhi, kam përshtypjen se për këtë fjalën e flagrancës po abuzohet shumë, sepse flagrancën, le të themi në gjuhën e jargonit, do të thotë i kapur me preshë në duar, me por preshë në duar, në preshë në duar, po ata nuk e pranojnë që kanë preshë në dorë, si i bëhet? Problemi është që asnjë kriminal nuk e pranon që kryen krim, por i kapur në flagrancë dhe me preshë në duar, siç e quan ti, është fakti që Vangjush Dako flet dhe premton para për zgjesit në përgjime me bandat kriminale. Dhe këtë nuk i kemi publikuar ne. E ka publikuar televizionin News 24. Ka nxjerr përgjimet ku tregohet bashkëpunimi i Vangjush Dakos me bandën e Shijakut. Dhe raste të tilla, prokuroria ka plot, i ka dosjet atje mal me secilin prej drejtuesve të qarqeve nga Partia Socialiste gjatë zgjedhjeve të fundit, por dhe më parë, dhe unë jam i bindur që këto do dalin, sepse mund t'i fshehësh apo t'i mbash nënsyrtar për një periudhë caktuar kohe, por sigurisht që vjen momenti dhe këto do dalin. Për të rikthyer pyetjes tuaj të parë, dhe kjo është flagrancë. Pra kur ti kapesh në përgjim me një kriminal, kjo është të kapesh në flagrancë. Cila është zgjidhja që ka gjetur majoranca për të stepur opozitën në këtë aksion, që nuk është aksion për mbrojtjen e interesit të opozitës, por është aksion për mbrojtjen e interesit të qytetarëve. Zgjidhja është që meqense kontrollojmë prokurorinë dhe gjykatat, atëherë ti lodhim denoncusit, ti çojmë dhe ti ti lëmë në dyert e gjykatës me gjoja akuza se ne po shpifim apo, si që the ti, po cënojmë imazhin e qeverisë. Në fakt, imazhin e qeverisë nuk ja cënojnë denoncimet e opozitës, ja cënon bashkëpunimi me element të rrezikshëm të krimit të organizuar. Nëse kjo qeveri do donte që të mos i prishe imazhi, nuk do duhet bashkëpunonte me krimin e organizuar. Unë gjykoj dhe këtë e kam bindje që nuk ka asnjë stepje të... A është intimidim në fakt një opozitari që dëshiron të thotë të vërtetat në momentin që kërcënohet se do të padisë në gjykatë? Personalisht, një akuzë e adresuar ndaj jush, çfarë efekti ju sjell psikologjikisht, por edhe nga pikpamja profesionale tek e fundit, sa kohë që ke marrë përsipër mësh me politikë? Partia Demokratike, por dhe unë personalisht, nuk bëjmë kurrë asnjë denoncim të pa verifikuar më parë. Çdo denoncim që ne kemi bërë deri tani mund të ketë vonuar në kohë dalja në dritë e të vërtetës. Kë quani verifikim, bëni një hetim paralel për vërtetësinë e audioprodhimeve? Ne verifikojmë burimet tona të informacionit dhe sigurisht nëse janë burime të sakta dhe të besueshme, ne i besojmë dhe bëjmë denoncimin përkatës. Dhe unë dua të kujtoj që çdo denoncim që ka bërë deri tani opozita dhe Partia Demokratike nuk ka dalë ndonjë denoncim apo dikush që të kenë nxjerrë një fakt që ka rrëzuar denoncimin që ne kemi bërë. Pas se rive të para të audio përgjimeve, duke cikur ka një pauzë, po keni të tjera të cilët dhe të dëshironi të publikoni moment të caktuar kohor, apo jeni stepur pikërisht nga frika e kërkes padive që po bënë majorancë? Ne i nxisim të bëjmë sa më shumë kërkes padi, kalzime, s'kemi asë një merak në këtë drejtim, sepse të mbrosh të vërtetën është pas një lloj diskutimi. Ka kosto të mbrosh të vërtetën? Sigurisht që ka kosto, është kosto kohore që ne duhet shkojmë edhe të japim argumentat tona në gjykat. Kujtoj këtu që ka patur padi dhe më parë, për shembull Vangjush Dako, faktet e cilin të ka dalë tani në dritë, për të njëjtin fakt ka paditur Lulzim Bashën, kryetarin e Partisë Demokratike, përpara rreth le të themi një viti.
Dhe ajo padi është rrëzuar nga gjykata e Tiranës. Lulzim Basha është palur, ka fituar gjyqin kundrejtve në gjush Dakos, pikërisht bazuar në të gjitha provat që ne kemi depozituar në gjykatë. Dhe ne të njëjtin gjë do të bëjmë me të gjitha padit që na janë ngritur në gjykatë. Sigurisht që do të vi një moment ku ne nuk mund të shkojmë nga mbrapa çmendurisë me padi të njerëzve që kanë humbur kontrollin e vetes dhe të qeverisjes. Ata mund të vazhdojnë gjykimet sigurisht që bëhen edhe në mungesën tonë, nuk është detyrueshme prezenca jonë, por e rëndësishme është që e vërteta nuk mund të fshihet. Dhe ne jemi të vendosur që në asnjë moment, me çfarë do lloj aksioni që ndërmarrin, ne nuk do të ndalojmë së treguari ato të vërtetë që ne e disponojmë me fakte dhe me prova. Dhe sot nuk ka shqiptar që të mohoj që denoncimi i bërë, fjala vjen nga opozita në 2015, që makinën e ministrit brendshëm, me emrin që ishte në pronësitë ministrit brendshëm të kohës, Sajmir Tahiri, bëhej trafik droge. Edhe Sajmir Tahiri në atë kohë bërtiste shpifje, ngriti një 5 padi për denoncusin, për opozitën dhe me rallë, por përgjime dollën dhe makina A003 GB sot është sekuestruar nga prokuroria sepse është një mjet që është përdorur për trafik droge. Zoti Bardhi, duhet t'ju pyes, më that pak më parë që ju domosdoshmërisht do të shkoni në gjykatë, pra do thotë që gjykimi i rasteve të caktuar të iniciuar nga majoranca do të bëhet pa praninë tuaj, në mungesën tuaj? Mund të jetë edhe kjo një zgjidhje që ne mund ta marrim në një moment të caktuar, sepse sigurisht që interesi jon nuk është të shkojmë nga mbrapa çmendurisë kësaj majorance, interesi jon nuk është harxhim kohën me hallet e këtyre që bëjmë padi, sepse kush ka bërë padi? Individ të cilve i është provuar lidhja me krimin organizuar. Dhe ata kanë një hall personal dhe sigurisht do të shëtisin nga një derë gjukate, një derë prokurorie. Po ky nuk është halli jon. Halli jon është shirojmë qeverisjen nga krimi. Barën dhe ne do të shërbejmë për të provuar pikërisht të lloj akuzash apo edhe për të rrëzuar. Kush i ka akuzuesi apo i akuzuari? Sigurisht që barrën e provës në një mbas edhe në një sistem tjetër, le të themi politik, jo vetëm në Shqipëri. Pa diskutim. Të bëjnë një plan krahasues. Ata kanë barrën e provës, provojnë që ne kemi bërë shpifje, ne kemi barrën e provës të themi që kemi thënë vërtetën. Deri tani e përsëris ja kemi dalë, provojmë edhe në jo vetëm për opinionin publik, por edhe në gjykat apo në prokurori, që ajo që ne kemi thënë është e vërtetë. Sot nuk ka deputet opozitës apo zyrtar të opozitës, të cilët pavarësisht se Edi Rama kontrollon edhe prokurorinë dhe gjykatën, dhe mund vi momenti ku mund të përdor gjyqtarët e prokurorët e kontrolluar prej tij si kamikaz për të frenuar opozitën, por unë garantoj qoftë edhe në emër të Partisë Demokratike, që ne në asnjë moment nuk do të ndalemi të themi të vërtetat që shohim çdo ditë. Pra do thotë, ju s'do ndaleni, ata s'do ndalen, do takojnë në gjykatë, por më thatë që nuk e keni vendosur ende. Jo, ajo që unë thash, jo që nuk e kemi vendosur ende, mund vi një moment ku për shkak se kjo strategji synon të harxhoj kohën e opozitës me çështjet kota, siç janë padit dhe kallëzimet që depozitojnë njerëzit lidhje të cilve me krimin tashmë janë të njohura botërisht, sigurisht që ne do të bëjmë zgjedhjen tonë për të mos harxhuar kohën me punët dhe hallet e tyre, por më marr me punët dhe hallet e qytetarëve shqiptar, sepse kjo është detyra e opozitës. Edhe gjithë aksioni jon për denoncuar lidhjet me krimin organizuar nuk është interes personal i opozitës, është interes i qytetarëve shqiptar. Zoti Bardhi, duket sikur është krijuar në opinionin publik, le të themi, në një mënyrë apo në mënyrë tjetër një përqasje se janë thjesht telenovela të radhës dhe asgjë nuk është e bazuar tek e vërteta. Keni përgjigje në lidhje me këtë target personash që në një mënyrë apo në mënyrë tjetër gjykojnë kështu? Në fakt, ky nuk është gjykim i qytetarëve, ky është gjykim i atyre që akuzohen se janë përfshirë në afera të tilla, dhe sigurisht është qasja e qeverisë dhe kësaj majorance. Ne nuk kemi bërë asnjë telenovel deri më tani. Ne kemi paraqitur fakte dhe prova që dëshmojnë lidhjen midis qeverisë dhe krimit të organizuar. Në qoftë se do të ndodhni në një vend evropian që s'ka gjasë sa të ndodh, qeveria do të kishte rënë brenda ditës e jo më brenda një harku kohor prej muajsh dhe vitesh, skandal pas skandali dhe asgjë nuk vërtetohet. Sepse detyrën për ta vërtetuar dhe për të çuar përpara përgjegjësisë penale të zyrtarëve të përfshirë në lidhje me krimin organizuar apo të zyrtarëve të korruptuar, nuk e ka opozita që është duke bërë denoncimet, e ka
prokuroria. Prandaj ne kthehemi një vit më parë në kohë ku Edi Rama dhe kjo qeveri e kishin emergjente kapjen e institucionit të prokurorit përgjithshëm. Dhe sot ne kemi prokurorin më të politizuar që ka patur në 27 vite shteti shqiptar. Pra edhe në kohën e prokurorëve me staturë të plot socialiste, nuk ka qenë kjo gjendje në cilën është sot prokuroria. Prokuroria jo vetëm nuk heton zyrtarët e korruptuar, prokuroria jo vetëm nuk heton zyrtarët në lidhje me krimin organizuar, por është përfshirë në një veprimtari kriminale, qoftë zhdukjes provave, qoftë manipulimit të provave. Dhe sigurisht, e kemi thënë dhe më parë, do të vi dita ku se cili për tyre do të mbaj përgjegjësi. Do të të pyes për atë që ka po qarkullon këto ditë në media për pushimin e gjykimit dhe të hetimit në lidhje me ish-ministrin e brëndshëm Semir Tahiri në shtetin italian. A ka ky vendim efekt edhe në shtetin shqiptar dhe në të gjithë kazusin që ka ngritur, dhe themi, opozita për përfshirjen e tij? Së pare duhet i kujtojmë shqiptarve që qoftë Semir Tahiri, qoftë Edi Rama, prej më shumë se një viti i këshin thënë shqiptarve që nuk ka një hetim për Semir Tahiri në Itali. Dhe kjo rezultoi që ishte pa vërtet. Semir Tahiri ka qenë në hetim nga prokuroria italiane për trafik droge, sigurisht në territorin e shtetit italian, sepse shteti italian nuk mund hetoj një person që kryen trafik droge në, apo që mbështet trafikun e drogës, apo që kryen një akt korrupsioni në shtetin shqiptar, apo në një shtet tjetër. Veprimi i ligjit në hapësirë dhe në kohë. Pa diskutim. E sigurt është që nga i hetim, dhe nëse lexohet me kujdes vendimi, ka dy elemente të cilët shkojnë në favor të dënimit të Sajmir Tahiri dhe provimit të akuzave që kanë ngritur prokuroria shqiptare për të. E para është që prokuroria italiane shprehet, gjykata italiane më sakt, që ka vendosur pushimin, shprehet që është e provuar që biseda në përgjimet e grupit Habilaj i referohej konkretisht Sajmir Tahirit. Gjithashtu është provuar që çdo send me vlerë, kostume, bijuterie me rall, që grupi kriminal pretendonte në përgjime apo dëgjohej në përgjime të thoshte se po i blente për Sajmir Tahirin bashkëshorten apo nënën e tij, ka rezultuar që janë bler. Pra, nga hetimet që kanë bërë prokurorët italian, ka rezultuar me fatura tatimore dhe me verifikim të kamerave, të dyqaneve ku janë bler këto bizhu apo veshje të shtrenjta që në përgjime thuajnë se janë bler për Sajmir Tahirin, që janë blerë. Ajo që ka thënë prokuroria italiane, dhe që në fakt ka për detyrë ta hetoj prokuroria jonë, është që ajo nuk disponon provën, pra bizhun, kostumin, eurot që përmënden me valë. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që përsa ko këto prova nuk janë në dosjen e prokurisë italiane, së pare sepse nuk janë dërguar nga prokuroria jonë, por prokuroria jonë mund t'i ketë dhe duhet t'i ketë, sepse ka ngritur një akuzë në Shqipëri për Sajmir Tahiri, sigurisht që shteti italian është detyruar të pushojë hetimet, sepse krimi që Sajmir Tahiri ka kryer, apo provat që ata disponojnë, nuk rezulton të jetë kryer në territorin italian. Ndërkohë që është detyre prokurisë shqiptare dhe provat janë të plota në dosjen që keni parë shtyhet her pas here. Ju besoni se këto argumente të gjykatës italiane do të rëndojnë pozitën e Tahirit në Shqipëri? Këto rëndojnë pozitën e Sajmir Tahirit për shkak të atyre dy elementeve që unë përmenda. Sigurisht që strategjia e Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës ishte që të injektonte në opinionin publik faktin e pohuar në News 24 në 16 tetor nga Edi Rama që Italia e shpalli Sajmir Tahirin të pafajshëm. Jo, nuk e ka shpallur pafajshëm. Ajo që ka thënë gjykata italiane është që Sajmir Tahiri nuk ka prova dhe faktet ke kryer trafik droge në Itali. Nuk ka pas kur në njëherë në akuz, as nga opozita, po as nga prokuroria shqiptare, në kërkesën që është depozituar në kuvënd të paktën për kërkesën për arrestimin e ti, që Sajmir Tahiri ka bërë trafik droge në Itali. Vetëm në këtë rast do mund të hetonte dhe dënonte shteti italian. Ndërkohë që ka mbështetur grupin Habilaj, që ka lejuar me dashje për shkak të aferave dyshuara korruptive dhe përfitimeve korruptive, trafikun e drogës nga Shqipëria në Itali për këtë grup,
këtë është detyrë ta hetoj dhe duhet ta hetoj vetëm prokuroria shqiptare. Bedhim tek prokuroria shqiptare, organi i cili nuk gëzon, le të themi, besimin tuaj. Ju prisni që i njëjti skenar të ndodhë edhe për dosjen e Tahirit këtu në Shqipëri, pra që të mbyllet çështja, pushohet gjykimi? Sigurisht që qëllimi i nxjerrjes së këtij vendimi në opinionin publik është pikërisht ky, që të krijojnë një frymë në opinionin publik që Sajmir Tahiri është i pafajshëm, për t'i dhënë mundësi ati urdhri politik që ka marrë prokuroria për lehtësimin e pozitës Sajmir Tahirit apo për deklarimin e tij të pafajshëm. Sigurisht që kjo nuk është një çështje e lehtë dhe prokuroria do ta ketë shumë të vështirë me provat dhe faktet që ka në atë dosje të deklarojë të pafajshëm Sajmir Tahirin. Sot nuk ka shqiptar që nuk beson që Sajmir Tahiri ka qenë i përfshirë më së paku në mbështetjen e grupeve kriminale për trafik të lëndëve narkotike. Zoti Bardhi, duhet të kalojmë në një tjetër pikë të bisedës, duhet të pyes për dorëheqjen e zotit Fatmir Xhafaj nga posti i ministrit të Brendshëm. Si e keni lexuar atë? Së pari është një lajm i mirë që një politikan i lidhur me krimin apo një zyrtar publik i lidhur me krimin largohet nga posti publik. Aq më tepër që bëhet fjalë për ministrin e Brendshëm. Dhe ky ka qenë një aksion të cilin opozita e ka filluar që në maj dhe dorëheqja e Fatmir Xhafës sigurisht që është fitore e atij aksioni që nisi opozita. Pse ka ardhur në këtë moment? Sigurisht që Fatmir Xhafaj ka si kërkoni të merrni meritat e një dorëheqje të një subjekti kushdo qoftë ai. Kur nuk është bërë kjo ndërheqje në momentin e kërkuar nga ju, po shumë kohë më pas. Do ta shpjegoj, atë po shpjegoj. E para nuk morëm asnjë merit. Thash është pjesë e një aksioni të ngritur nga opozita. Fatmir Xhafaj nuk mund t'jep të dorëheqjen apo nuk mund të largohej nga detyra, sepse kishte një mision familjar për të realizuar, që ishte manipulimi i hetimeve të vllajt tij të përfshirë në trafik droge. E përfundoi me sukses këtë mision? Mision e përfundoi me sukses, të faktet janë publike, pra fabrikoi një aktor, pagoi një aktor, përdori policinë e shtetit për të falsifikuar dhe manipuluar provat që përfshinin vllajin në trafik droge dhe pas mbylljes së kësaj afere, sigurisht që nuk e mbante asgjë më tjetër në detyrë. Dhe Edi Rama nuk kishte asnjë arsye për ta mbajtur më tej në detyrë, por ajo që ka detyruar largimin e detyruar të Fatmir Xhafës nga detyra është pikërisht ajo dosje që ju e quani 339, ose më sakt, nuk e quani ju, e quajmë gjithë, sepse ajo është numri i dosjes. Në atë dosje ka fakte dhe provat plota që të qojnë në burg Vanqush Dakon. Dhe sigurisht se cili ka qenë roli i Fatmir Xhafës në arrestimin apo mos arrestimin e Vanqush Dakos, e me radhë, dhe sa ka ndikuar kjo në largimin e tij të detyruar pikërisht në këtë moment, sigurisht që është detyrë e Fatmir Xhafës që ta sqaroj opinionin publik. Por, vetë ju opozita, garantoj... Ka informacione diskrete të klasifikuar në lidhje me... Ju garantoj që ky largim në këtë moment ka të bëj pikërisht me mos lejimin e arrestimit të Vanqush Dakos. Ku e bazoni këtë bindje? Më pyetët për analizën time si e kam lexuar unë dorëheqjen e Fatmir Xhafës. Të gjitha informacionet që unë disponoj nga burime të ndryshme më çojnë në këtë konkluzion që është edhe logjik. Ndërkohë për dosjen 339 të Vanqush Dakos, keni informacione të tjera që ende nuk janë bërë publike, le të themi për opinionin publik? Po, kemi informacione të tjera. Ku konsistojnë? Konsistojnë në atë që ne kemi thënë që para një viti, që Vanqush Dako është kapur në përgjimet lishme të organit prokurorisë, duke bërë pazar për vota me grupet më të rrezikshme kriminale që veprojnë në qytetin e Durrësit. Të bëjmë marrëveshjen e fjalës çfarë do të nënkuptojë një qytetar, një shikues, një dëgjues në këto momente, pazar për vota. Sepse ti thuash dikujt faleminderit që erdhe në miting apo faleminderit për diçka konkrete që të falenderosh qytetarët është detyrim moral dhe s'ka asnjë krim këtu.
nuk do nisë të hetim prokuroria për Vangjush Dakon. Ku kriminalizohet veprimi apo mos veprimi ti? Nuk do të nisë të hetim prokuroria për Vangjush Dakon se ka falendëruar dikën në telefon. Por nuk bëhet fjalë për falendërim. Bëhet fjalë për përdorimin e grupeve më të rrezikshme kriminale në fenomenin e blerjes votave në Durrës, Shijak, Fushëkruj dhe Kruj. Dhe sigurisht marrja së favoreve nga grupet kriminale për shkak të pushtetit që ka Vangjush Dako. Për këtë e heton prokuroria, për këtë ka fakte të plota në dosje prokuroria dhe për këtë do duhet të ishte në burg Vangjush Dako. Sigurisht që trajtimi prej tij si moment falënderimi për grupet kriminale se kështu i falënderonte gjithë qytetarët, janë dëshmitar mira qytetarë të Durrësit që Vangjush Dako nuk i merr në telefon pas një ditë para zgjedhjeve dhe nuk ndodh që një ditë para zgjedhjeve njerëzit e tij të marrin telefon dhe të bëjnë listat kush janë personat dhe sa lek do të japin secilit prej tyre. Bëhet fjalë për këtë të dytën dhe prokuroria, nëse do të ishte lejuar të zbatonte ligjin, sot ne nuk do të flisnim me hipoteza, po Vangjush Dako do të ishte në burg dhe provat e plota të asaj dosje do të kishin dalë dhe do të ishin qarta për Mbase shumë prova i ka opozita, por stepet për shkak të padive, ju bëni pjesë në këtë target grup? Jo, opozita nuk stepet nga asgjë, sigurisht që disponon prova për gjithë shka thot, të cilat i ka në proces verifikimi dhe plotësimi, dhe në momentin... Kush prova më e afërt, le themi, e gatuar për të bërë prezent për publikun? Ne nuk gatuajmë prova, ne marrim informacione... Në kuptimin figurativ të fjales. Po, ne marrim informacione, marrim dokumenta mbi cilat provojmë informacionet tona, dhe momenti ku të jemi të sigurt për atë që do të ngrem në opinionin... Keni pasiguri për të bërë publik në këtë qas? Nuk kemi asnjë pasiguri, thash që jemi në fazë plotësimit të gjitha të dhënave, sepse nuk mund nxjerrim të dhëna pjesë. Në momentin pra, që ne dalim që keni video dhe bëjmë denoncime, nuk, as nuk pohoj, as nuk mohoj ekzistencën e videove. Video të kemi, qartë atër. Video, jo nuk kemi të paqartë. Video kemi, mund kemi ne, video ka media, video ka në vetë brënda pësës për njëri tjetërin, pra kanë video të gjithë. E rëndësishme është që... Video të Partisë Socialiste brënda njëri tjetërin që ju asilin ju për t'i publikuar, këpon jo, të toni? Jo, nuk thash këtë. Thash kanë ata për njëri tjetërin, ose të pak të në këshu pohojnë, se unë s'kam kontakte me askënd për tyre, dhe nuk është problemi im se qëfar kanë ata me njëri tjetërin. Por, po them, nuk është e rëndësishme se qëfar kemi ne, apo qëfar do të publikojmë ne. E rëndësishme është që kajsa që ne kemi publikuar deri më tani, besoj nuk ka shqiptar që vënë dyshim që kjo qeveri është e lidhur me krimin organizuar. A do të vijojmë ne betejën tonë dhe denoncimet tona për lidhje të zyrtarëve tjerë publik me krimin organizuar? Pas një dyshim që po. Zoti Bardhi, duhet të pyes për largimin e ish ministrit brendshëm, zoti Xhafaj, është etiketuar si luftë brenda llojit. Sa i besoni kësaj teze? Unë kam lexuar deklaratat publike qoftë zotit Xhafaj, qoftë kryeministrit Rama dhe sigurisht vjen të re një luftë e brendshme midis tyre. Sikundër informacionet tona apo të mia personale flasin për luftë edhe mes të tjerë ministra me njëri tjetrin apo me zyrtar të Partisë Socialiste. Nëse ti qeveris vendin si band dhe nëse ti qeveris për interesat e tua personale dhe jo interesat e qytetarëve, sigurisht që në një moment ku të cënohet interesi personal, do të shpallësh luftë bandës tjetër brenda llojit që cënon të interes personal. Kjo është eksaktësisht çfarë po ndodh aktualisht në Partinë Socialiste. Prisni një dorëheqje apo largim të ndonjë ministri të radhës, çfarë do qoftë ai? Ne presim dhe sigurisht do të ndodh largimin e çdo zyrtari të lidhur me krimin organizuar. Pyetja ishte për të nxjerrë një emër konkret në lidhje me këtë lloj dëshira apo aksioni që ju keni. Sigurisht aksioni jon ka një qëllim, largimin nga qeveria të pari, që është kryeministri Edi Rama, dhe të çdo ministri tjetër që është i lidhur me krimin organizuar apo është i korruptuar.
pastrimi politikës nga njerëzit e korruptuar apo të lidhur me krimin organizuar i shërben interesit qytetar dhe jo vetëm interesit opozitës. Pra nuk është betejë për opozitën. Ju kuptova qartë. Sot Bardhi dua t'ju pyes për nismën më të re të qeverisë shqiptare bërë publike nga ministra e drejtësisë zonja Tilda Gjonaj në lidhje me përjashtimin nga garat dhe tendrat publik të elementëve kriminal apo me sfond në të kaluarën e tyre me veprimtari kriminale. Opozita është shprehur që është një ligj i cili e garanton këtë lloj veprimtarie përjashtuese. Duhet të pyes sa të vërtet ka në këtë lloj gjase dhe pse nxirret pikërisht në këtë çast ky diskurs politik. Ju keni parë që Edi Rama gjatë kësaj jave ka propozuar apo gjatë tyre dy jave ka propozuar më shumë iniciativa gjoja në kuadër të luftës së tij ndaj krimit se çka bër në 5 vite. Dhe nga kjo un arrit të kuptoj që ka një hall të madh. Dhe në fakt ka një hall të madh, sepse dita ditës po provohet lidhja e qeverisë së tij me krimin organizuar. Ligji aktual për prokurimet publike ka një ndales në nenin 45 të tij, që për një kategori të caktuar kandidatësh apo ofertuesish, që kanë kryer një kategori të caktuar veprash penale, ku janë pjesëmarrja në organizata kriminale, akte terroriste, akte korruptive, falsifikim dhe në mos gaboj mashtrim, i përjashton, pra autoritetet kontraktore, janë të detyruara të i përjashtojnë këto kandidata apo ofertues nga gara. Dhe në vënd që Edi Rama dhe qeveria e tij zbatojnë pikërish këtë ligj, kanë bërë të kundërtën. Ka element të dënuar për pjesëmarrje në organizata kriminale që kanë fituar miliona euro nga punë dhe shërbime publike. Rasti që ne kemi bërë publik, provuar edhe me dokumentacion, është rasti i miku trafikant të kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste, i cili është dënuar me 21 vite burg në Itali për pjesëmarrje në krim të organizuar, por kjo nuk e ka penguar që të marë punë dhe shërbime publike në vlerë miliona euro. Sikundër, ka element të krimit të organizuar që janë në kërkim ndërkombëtar dhe që hyjnë dhe dalin në zyrat e regjistrimit biznesit pa asnjë pengesë, regjistrojnë biznese, marrin tendera dhe përfitojnë punë dhe para publike. Ju kuptova qartë. Duhet të pyes zoti Bardhi për aksionin opozitar. Kur do bëhet ky aksion opozitar në kuptimin e mirëfillt dhe klasik të fjalës aksion i mirëfillt politik opozitar për rrëzimin e qeverisë? Jo thjesht një aksion regjizorial ku ofrohen pamje filmike për eksponentë caktuar të majorancës. Të denoncosh lidhjet apo aferat e qeverisë sigurisht është aksion opozitar për rrëzimin e qeverisë. Sigurisht që çdo denoncim që ne bëjmë, e bëjmë pikërisht në funksion të këtij misioni të ligjshëm opozitar. Pra, qëllimi i opozitës është largimi një orë më parë i qeverisë nga pushteti. Një opozitar i vërtet në gjykimin tim subjektiv, del në rrugë dhe proteston, shkon përpara kryeministrisë dhe proteston. Edhe ato normalisht pa përdorur metode ekstreme. Edhe ato e kemi bërë gjatë këtyre 5 viteve tona në opozit, sigurisht që mjeti i protestës është mjeti i duhur në demokracitë funksionale. Ne sot në Shqipëri jemi mes dilemës nëse jemi vërtet në demokraci apo po kalojmë në diktaturë. Pra jemi në atë vijën ndarëse midis të dyja këtyre lloj sistemi. Pse e them këto? Sot Edi Rama kontrollon qeverinë, kontrollon parlamentin, pra ka kthyer në fasadë parlamentin, i lind një ide e caktuar për të grabit pronën në mes të Tiranës, harton një ligj, edhe pse ligjet ekzistuese mjaftojnë, e çon parlament e notarizon atje dhe kryen grabitjen. Sot Edi Rama kontrollon prokurinë dhe gjykatat dhe sigurisht që misioni jon është së pari të denoncojmë gjithë çka po ndodh dhe së dyti ndërmarrim edhe aksione të llojit protesta dhe çdo aksion tjetër të mundshëm që është në një mjet demokratik në dorë të opozitës. Por protestat sigurisht që janë një mjet në demokraci, një mjet i cili në fakt matet dhe forcën tuaj në publik për të grumbulluar njerëz. Dhe kjo duket sikur po ju step sepse ju nuk i keni njerëzit. Jo fare. Ne i kemi njerëzit dhe kemi treguar në disa protesta që kemi zhvilluar që opozita ka mbështetje të gjerë popullore.
Në çdo protestë tonë kanë qenë nga protestat më të mëdha të organizuar ndonjëherë në Shqipëri. Pra nuk është çështja e njerëzve. Ajo që ne jemi duke bërë në këtë moment është të denoncojmë dhe të ofrojmë modelin tonë të zgjidhjes. Sigurisht që kjo është pjesë e strategjisë që ka opozita. Lideri i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Pasha, është shprehur për zgjidhjet parakoshme krahas atyre parlamentare. Pra, zhvillimin e zgjidhjeve në një datë të caktuar të përbashkët. Çfarë nënkupton kjo? Zoti Basha ka shprehur qëndrimin e opozitës, pasi ka sqaruar situatën ku ne ndodhemi, sepse gjitha këto që ne diskutuam më lart, pra fakti që Vangjush Dako blen vota me grupet kriminale në Durrës, të njëjtat situatë ka ndodhur në qarkun e Dibrës, të njëjtat situatë ka ndodhur në qarkun e Elbasanit dhe me radhë, ne sot në fakt kemi në qeveri një grup njerëzish që nuk janë majorancë, por që të paktën rreth 15 mandate i kanë të siguruara për fal bashkëpunimit dhe përdorimit grupeve kriminale në zgjedhje. Kjo bën që kjo majorancë të humbas legitimitetin për të vazhduar qeverisjen e vendit. Dhe ajo që ka thënë zoti Basha ka lidhje pikërisht me këtë. Do duhet që një qeveri jo legjitime të largohet sa më parë nga pushteti për t'i hapur rrugë një zgjidhje politike që janë zgjedhjet e parakoshme së bashku me zgjedhjet vendore. Ju kuptova qartë. Dhe së fundi, zoti Barit, duhet ju pyes, ju me dashin apo pa dashin tuaj në funksion të punës si politikan dhe këshilltari grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jeni etiketuar shpeshherë nga eksponentë caktuar të majorancës se do t'ju padisin për shpifjet caktuara. Duhet të di, a janë bërë realitet këto kërkes padi, ju janë adresuar juve, apo kanë qenë thjesht fjalë dhe të qastit? Unë me zorë jam në pritje të këtyre padive personale, sepse kam qenë deri tani në gjykatë si përfaqësues i zyrtarëve tjerë të Partisë Demokratike. Deri më tani kjo nuk ka ndodhur, pra unë nuk rezultoj, nuk më ka ardhur në njoftim që dikush të më ketë paditur, por mirëpres çdo padi për çdo fjalë që unë kam thënë, meqense padit bëhen për fjalë. Sa fat kanë pra sot, ata që ju akuzojnë për të parashkruar e drejta? Ata mund të më padisin sot, nesër, pas një jave dhe pas një viti, apo kur të duan, është zgjedhja e tyre. Ajo që unë kam si qëndrim është që asë nuk trëmbem, asë nuk intimidohem dhe asë nuk do tërhiqem ndaj misionit tim për atë pjesë që unë përfaqësoj dhe për atë pjesë që unë them. Që kështu nuk kam asnjë merak personal ndaj padisë askujt. Zoti Bardhi, të falenderoj për prezencën. Faleminderit juaj për ftesën. Zonja dhe zotrin, kemi qenë në Politika Online, Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web. Ndajemi këtu bashkë, mirupafshim.